Territori shqiptar për datën 28 dhjetor 2025 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme duke sjellë mot kryesisht të kthjellët në pjesën më të madhe të vendit, ndërsa zonat perëndimore do të kenë vranësira të herëpashershme. Paraditja do të jetë e kthjellët në zonat veriore dhe lindore ndërsa pasditja sjell vranësira të lehta në ultësirën perëndimore dhe bregdet. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në zero gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 14 gradë Celsius në zonat bregdetare dhe jugore. Gjatë ditës priten rreth 4 deri në 6 orë me diell në shumicën e territorit. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth një ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 28 dhjetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas të dhënave astronomike lindja e diellit në Tiranë më 28 dhjetor do të jetë rreth orës 7 e 6 minuta ndërsa perëndimi rreth orës 16 e 19 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 5 deri në 12 gradë Celsius. Kukës, 0 deri në 8 gradë Celsius. Peshkopi, 2 deri në 8 gradë Celsius. Tiranë, 7 deri në 12 gradë Celsius. Durrës, 6 deri në 13 gradë Celsius. Kavajë, 4 deri në 12 gradë Celsius. Elbasan, 7 deri në 11 gradë Celsius. Berat, 5 deri në 12 gradë Celsius. Korçë, 0 deri në 7 gradë Celsius. Vlorë, 8 deri në 13 gradë Celsius. Gjirokastër, 5 deri në 11 gradë Celsius. Sarandë, 7 deri në 14 gradë Celsius.